Kryefjale e ballafaqimit me pandeminë botërore COVID-19 ishin spitalet, mjekët e infermierët të cilët ishin në vit të parë të frontit. Një nga institucionet shëndetësore që u vë në shërbim edhe përtej të gjitha kapaciteteve humane e teknike ishte Spitali Regional i Gjilanit, I cili trajtoi pacientët me COVID-19 jo vetëm nga komuna e Gjilanit, por nga gjithë Ana Morava e shpeshherë edhe ata nga Lugina e Preshevës. Në një intervistë për televizionin ton, drejtori I spitalit, dr. Emini, thekson se tashmë gjendja është normalizuar në të gjitha repartet e këtij institucioni. Në spitalin e përgjithshëm të Gjilanit, pas valës së fundit të pandemisë, gjendja është duke u kthyer në normalitet. Tashmë kemi një numër më të vogël të pacientëve. Të gjitha shërbimet janë duke u kthyer në normalitet. Tashmë të gjitha repartet funksionojnë në bazë të patologjisë me të cilën janë marrë edhe më herët. Anesteziologu Emini tregon se sfiduese për këtë institucion vazhdojnë të jenë burimet njerëzore dhe ato teknike, të cilat gjithmonë janë në kërkim e përmirësime sipër. Duke ju falënderuar edhe bashkëpunimet me shërbimin spitalor klinik universitar të Kosovës dhe Ministrinë e Shëndetësisë, ata na kanë dhënë ndihmë me 53 personel prej tyre, shëndetësor dhe jo shëndetësor, prej tyre I kemi pas 28 personel shëndetësor të cilët kanë pas kontrat 3 plus 3 muaj dhe me ardhin e tyre situata ka qenë shumë më relaksuar. Aspekti teknik gjithmonë kërkon përmirësim edhe asnjëherë nuk duhet të jemi të kënaqur. Kemi nevojë edhe për aparaturat e reja, po aparaturat e reja duhet të shkojnë krahas me zhvillimin e resurseve umane, me plotësimin e vendeve me resurse umane edhe me angazhimin e resurseve umane të reja, të cilat na vinë prej Universitetit të Prishtinës. Sa I përket furnizimit me oksigjen, gjë që ishte bariera më e madhe në luftë me pandemi, drejtori I spitalit Arsim Emini thekson se fal bashkëpunimit me SSKUK-n u bë zgjidhja duke ju siguruar rezervuarin e oksigjenit dhe fal atij donacioni spitali menaxhoi me valet e fundit të infeksionit. Kurse sa I përket furnizimit me barëra esenciale, Emini tregoi se spitali përgjithshëm në Gjilan është I furnizuar kënaqshëm, ndonse jo me 100% të barërave në listën esenciale, por me shumicën prej tyre.